Vendimi surpriz i Gazmend Bardhit për të rikthyer Sali Berisha në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, duke zhbër vendimin e 9 shtatorit të Lul Simbashës për kreun e PD është pasyre qartë e pazarit Rama Berisha. Përpjekja për të rifutur në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, një individ të tillë nuk është asgjë, më pak se sa jo thjesht një si më thënë zbulim i Alish Verishit, i pazarit me disë Edi Ramës dhe Sali Berishës, por është një përpjekje qartë Edi Ramës për të bërë pis Partinë Demokratike. Ka thirrur në ndim personat sankcionuar, tashmë edhe nga aleatët tanë strategjik, pikrisht për korrupsion. Qëllimet e Sali Berishës është qartësisht një nevojtar që ka kapur dorën e shtrirë nga Edi Rama për të bashkuar kundër SPAK-ut. Kthimi i shkryeministrit i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe në grupin parlamentar, Lul Simbasha thotë se ka marrë edhe vëmendjen e partnerëve ndërkombëtar, të cilët sipas tij nuk po shndrojnë duar kryq. Është një sfidë e hapur Washingtonit, është një sfidë e hapur Londrës, është një sfidë e hapur Brukselit, kështu që secili prej këtyre faktorëve që jam i bindur dhe e di, po i vëzhgon zhvillimet e 72 orëve të fundit me shqetësim, do të marrë hapat që i takojnë. Hapa ligjor paralajmëron edhe për Lindita Nikollën, që Basha thot se do të paditet për shkak se pranoi kërkesën e Bardhit për kthimin në grupin parlamentar të non gratës. Shpallëzimet penale në strukturën e posaçme antikorrupsion për shpërdorim detyre minimalisht. Duke i akuzuar Ramën dhe Berishën për sulm ndaj drejtësisë, Basha tha se PD do të depozitojë në kuvend një paket ligjore pro SPAK. Kjo paket pro SPAK antikorrupsion nuk është thjesht një kundërvënje ndaj ofensivës së Edi Ramës, Sali Berishës, Ilir Metës dhe faktorëve të tjerë të frontit anti-SPAK, por është mbi të gjitha përmbushje angazhimit tonë para qytetarëve shqiptar për të mbështetur pasin rezervë, hetimin dhe vënien para drejtësisë të çdo të korruptuari, pavarësisht për ngjyrave politike. Kreu i PD komentoi edhe vendimin e shumicës parlamentare për të mos dërguar në gjykatën kushtetuese mandatin e Olta Gjaçkës, duke quajtur sfidë të hapur kushtetutës. Ndërsa për arrestimet në bashkinë e Tiranës, Basha tha se shkeljet nuk kanë ndodhur pa dijenin e kryebashkiakut Erjon Veliaj.